O, përshëndetje, ju lumt, mirëdita. Faleminderit që jeni nalë në Krushë të Madhe. A jeni mirë? Si jeni mirë? Unë jam kryetari i fshatit Krushë të Madhe. Po, A jeni mirë? mirë, mirë. Paqim gjithmonë. Që keni punë mirë? Krushë e Madhe. Me ne pas tregu ma herët i ishin qudat e muzeu, a po si keni mundësi më nalë ma shumë? Ja, duhet, kemi Muzeu i luftës, Gjend jemi. me agent. Rrofshi e qofshi gjithmonë, i lumë. Kemi 4 ditë rresht. E qysh është kjo, çka është kjo? Është për bamirësi, për fëmijë, po, për fëmijë më shumë spital pajisje në rrugë. O, sa mirë. Me, Po të kismeti mbledhim një 15.000 euro. Për sponsorave kemi mi qu atje. A, në spital, në Prishtinë, QKUK, në repartiment të fëmijë, pra, aktiviteti që e bëni është puro humanitar. humanitar. Ju lumë, rrofshi. Po, A ka dikush, Sponsora që na kanë dhonë. a ka dikush që mundet me na dhonë një adresë që edhe ne mi u bashkangjit, pasi që edhe unë e merrem me aktivitete Shko humanitare. në Facebook, është Cycling for Children. Cycling for Children. Facebook e ki. Faleminderit shumë. E, njerëz vullnetit mirë. Të gjithë ju që do ta shihni këtë video, unë jam Selami Hoti, kryetari i fshatit Krushë e Madhe. E, sot patëm nder të veçantë edhe pse rastësisht të takohemi me këta njerëz vullnet mirë nga të gjitha profesionet e ndryshme, por që misionin e vetëm e kanë mbledhjen e fondeve për të ndihmuar fëmijët në nevojë, e që ky fondacion do t'i dorëzoj këto në QKUK, Qendrën Klinike Universitare të Prishtinës, gjithsesi Kosovës, për fëmijët në nevojë. Kushdo që keni, vazhdojmë tutje bashk edhe me kolica, edhe me të gjitha pajisjet e tjera, po edhe për shërim të fëmijëve jashtë vendit. Rrofshi e qofshi kudo që jeni, ju lumt, ju në gjatë jeta të gjithëve. Kjo është vetëm një pjesë e grupit të vullnetarëve dhe kjo është një nga arsyet pse duhet të përdoret bicikleta e jo makina. Është e para, pa Mbrojtja e ambientit, dashnia më e madhe, ngjyra e verdhë, kësaj radhe jo e xhelozisë, por e dashnisë. Rrofshi, qofshi e me Zotin kudo që jeni. Rrugë të mbarë, shëndet. Suksese djema, ju lumt. Paçim sa më pak fëmijë me nevoja të veçanta. Rrugë mbarë. Selami Hoti. Natën kom punu në USA, Wow. X-en, Po, me Faton Agar. cili hiq më e syzet që? Zhushi apo ne? O, suksese ju lumë, bravo, bravo, o, sa të mirë. Të fala të gjithëve, miru pafshim, shëndet. Me të mira e me Zotin, rrofshi.